ka publikuar. Ajo që njojim ne dheri të dhe dhe një, përveç pasaj që ka shpjegoj gazetari dhe shkrimi e ti, është akta kuza që ka dalë dhe është publike. është një dokument prej 16 faqesh, dhe është një akta kuzë që është konfirmuar dhe nga uh, juria e madhe. Duki që se kemi të bëjmë me krime federale, është do mos doshme që gjithë provat të konfirmohen nga juria e madhe. Dhe kjo ka ndodhë dhe në këtë rastë që do të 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 prova që në ledzojmë në akta kusë. Nga mënyra, nga akus, nga mënyra janë, se si dhe janë, dhe... janë renditur, ato së pësojnë në të gjithat përvuara. Ka pra, një bindje të plotë, së të për to. Pra mënyra se si renditur në të gjithat rëthana, të jetë përvuara, pas taj arash i fajshëm, apo i pa fajshëm lidi me këto, pra a konsideron të gjithë të fakte si vebër për nalë në shtetë bashkurët Amerikës apo jo, Kjo për tjetër që i lijet gjukimit të që nuk ka po, njësë rende. Po duke qarë që FBI-a ka informacion të detajuar, ka për gjitha lëvizje që Mekoniko sëpse... ka bërë në Shqipëri. Ka dalë dhe një dokument tjetër, që është një dokument që një zurtari FBI sa i që ka jetuar dosjen, ka kërkuar informacion nga një sërë personash dhe nga një sërë institucionash lidi me të gjithë komunikimet që ato kanë pasur me McGonigal. Ku disa janë një është mi këshëltar i kërministrit Rama që është ish, ish drejtu si FBI-s, është zyra e kërministris, pra edhe kërministrit Rama janë kërkuar, pra gjithë që veritarat përshqit dhe Rama të gjithë dhënat që ato kanë lidi me komunikimet me McGonigal, po ashtu ka edhe një persona të tjerë për cilët i është kërkuar informacion. Dhe gjitha këto të dhëna besoj dhe e vedha i ka dorzuar ose e mailet që ka përdorur janë të aksesushme nga FBI-a. Gjitha këto të dhëna kanë shërbyrë FBI-së për të bërë hetimin dhe për të ngritur dhe akuzën. Ka disa informacione që FBI-a gjatë gjithë kse kohës që ka jetuar për mekonikën në Shqipëri ka ardhur këtu më shumë se sa dy herë, Letë të themi disa herë. Nga mënyra se si rështohen akuzat, përfshi dhe personin a o personin bësi shto burimet, po e pa Duhet të sigur po bëngoni dhe kërë që në Shqipëri mund këtë qënë i vëzhguar nga FBI-a, ose ka bashkëpuntorë, gjithë gjitho persona që pretendohen që dalin në, në dosi, mund këtë persona që janë nëshëndruar në bashkëpuntorë dhe i kanë kan konfirmuar FBI-së të gjitha këto momente. Pra ty figuron edhe rastet kërë i kanë grën dark me personin bë,